Hon är en, ni vet, en kärsnjärit mal på Aston Kjellis gäst och kompasset att det sker till kjensamma i gästet. Så jag gäst säger en folklör, folkbornia är folklörist. Jag vet en folklör. Mani binden. Jag har ni kontar ästet för sa är du eller på nån där kan han inte bli förklarat nätstilen är vet checka. Är kvar på såsen. Jag har stått jämte sin mission i duschen. I kontar skur som kan bara på tjejer till duschen. Baba i tyne för att han inte är manet primär. Tänk om man du är jag måste knuffa på mår bara jag skulle ha dansat ju. Mor. Kështu që përshëndes atë, përshëndes du mi do me mërani, i lirë shashirin e du më shumë, i lirë këtë, i lirë cërvadikur. Në bonja du një përshëndetin atë që i shumë, sidomos me kasetën e që caj, kur kradoq ke kom e grbeci që i po një grush dhe që pjidoja po kesh me mu, ka mor një honë shumë të matë, nëse në atë jenë vjesëfor, diaspor i citsojm kom cilat na përshjet na prekit motive. Ashtu i dëshash një ashtu kom zeshpuqin që kom fillu me tom që tu ka fillu me mua me gjavitin që tu me fillu si filastar, si mjek, si student me këtnu. Po në përgjësi të gjithë nuk e kom një kongtar që muj une për fatë mirë që më kalon kur njëherë një jetën e tina një fjallë keshëve për të gjithë me zemër i përshëndeti. Ndoshta do tjetë konga se zdijet, doktori po me pëshpesat më labëll, po një katun si duket ka lauz nuk dënë, unë jemi vjetër sët. Ju thëmë me një fjalli me sinceritetin matë malë. Si, gjithë ku i rrimet jetë edhe shpjeti, po sikur se të vëdrisë shaqetash. Për 80% jetës më kishlin, ma pak se sa më kishlin tisha deke. Kjo është e mërit posë sa qërështë për ardhen time e kom dajnë nga njëmë që tu, më gjithë sa dike. Masë nej që ka morë obligimet matë më atë është doktor Smajli, e ju falemderit shumë, ju jam njërë njësë për këta, që jam në gjerën është i mjëllëthuj, po kam një qëllin pasë të që të e vlo edhe djemë vë amanet që kjo vizite imja mas 7 vjetë, mas 9 vjetë më starohet. Në kasë ju i goja e vlumë, Lumbashit, Marius, Lumbashit, Marius, Lumbashit, Marius.